Blendi Fevzio, ndodhet në Mykonos të Greqisë, së bashku me vajzën e tij të madhe, Michelle. Sigurisht që nuk kanë munguar fatat, dhe nuk ishte si të ndodhte ndryshe, bukuria Michelle-it. Ku ka marrë vëmendjen e të gjithë. Bobe Vi kam pëzuar të busqeshur dhe të veshur me shumë stil. Michelle preferon të ruaj një profil privat dhe të vetë me të raste kur e shumë jam fotot që publikon Blendi Fevziu. Ndryshe, Blendi Fevziu është gazetari më i suksesshëm në histori të gazetarisë shqiptare.